Kejt lëm, lëm, s'kam. Veç mi myt vetën, s'më ka met mua tjetër. I dora, po keni me hangër me pi. Lesht, veç me supë me makaron. Fëmija janë në shkollë. Jo, se s'ka me s'ka me shëru, me i çue. Me kushte liga, vetëm lidhe elemenka udhëve, kërka hec. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Podujevës, saktësisht tek Pishat. Kemi ardhur me e vizitu një familje 6 anëtarëshe, po shkojna pja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si je i mirë? A i mirë, selam aleikum. Aleikum selam. Çao vëlla. Qysh po kalon? Kur që ju vallohen Allah. A je mirë me shëndet? Jo, do në të jemi i prem. Kjo shtëpi më ka prish krejt llahet, çfarë uqësh për më mrena. Qysh e ki emrin mas pari? Bajram Ademi. Bajram Ademi. Me kanë jeton këtu? Me gru me fëmijë. Me gru me fëmijë. Sa fëmijë ki? Pesë qika. Tre djelë më kanë dek, një qikë në ditë Bajramit më ka dek, vetë me jeka të mbledhus. A kanë vdek si foshnjë, si beba? Jo, ma të madhe një vjeç. A një vjeç? S'kom pas ma s'ka më shërue. Do me thonë një 7 vetë? 7. 7. Qysh po je tani? Kur që ju vallohen Allah. A je ti me punu s'munësh? Jo që duhen lëm e kam tashtin e thyem. Aha, kur e ke thy? Që një vjet që është e maj. Që një vjet. Edhe kam në lëm qërë ku është e preme, që jam bo. Zotit një muft. Allah i shpërbleft ju me tonë. A po merr ndonjë ndihmë dikun aja? Pas me social. Sa është sociali? 110 euro. 110. Fëmija janë në shkollë? Jo, se s'ka me s'ka me shëru, me i çue. S'ki, do me thonë, si ke çu fëmijë të shkollë? S'ka me s'ka. Me kushte liga, vetëm lidhe elemenka udhëve, kërka hec. Po çfarë moshe kanë fëmija? Një ona është 19, 18, 16, 10 edhe 5. Do me thonë, ma e madhe është qikë? Po. Ma e vogli? Qikë. Qikë edhe ajo. 5. Okej. Shpinë, kush ja ka bo shpinë? Gjysën ma ka lanë kështu. Nga bena tajirë më kështu me mbështaj me krejt. Po ma ka lanë as prej lozës kom bo që kom pas teshat. Kom shti këtu, sen s'm ka pru. Po. Lama është qërë mrena, që tash jeni mrena, që Tash kena me po. A po i viziton në ende kush, a jo? Jo, vallohen. Jo. Jo, pa sharë zërë. Komuna, këni bona Jam konë kërkesë, i kom thonë, ama da mjellë da zajtin, da si senë, kur s'm ka dhonë? Jo. Kur heq? E ke lyp ndim për renovim të shtëpisë a diçka? Kom lyp për kush më të një dhonë. Këta më mujtë mysin krejt. Jam më dhonë. Jo. Vetë jam konë smut prom, 220 me 110, shtypja gati jam dek edhe vetë, që qysh jam bo? Të që po duhet. I dora, po keni me hangër me pi? Lesht, mes me supë me makaron. Sen tjetër. Kumbi, është i yti kumbi? Po, ma që 10 vjetë e kam qëto. A, me që ata po mbledh hekra Me qëta hekra. Ka po, me 7.000. A po mund është me nxjerrë në Sen, heq, me që të kam bërë gjithë ditën dal, as 5 euro 6 më i marrë. Kur ka heq? E për çka keni nevojë ma shumë? Për tanat vallohen, për tanat. Për tanat. As maqinë të lomës, as shpret hajrit jo. As druqe e që kam. A me dru nxeni do me thonë? Se s'kam me qka. Që që? Shpinë krejt lamë që shmu ka bo. Po, pesha. Që sa vjetë të bo kjo shpi kështu? Që 10 vjetë që është, që as a kanë qitë asë edhe që qesin. Kësisë në qysh pithojnë, këna, sikur se ta të bardë. Po. Se a kanë qitë hesë, që qysh mu ka bo. Gate ma kam i qika rrymën, për pak ma kam i të rryma. Zoti ju një muft. Hajde mrena Allah. A më në qëto më na qilë, Bajram? Allahu ju shpërbleft jo. Së keni 300 euro, jam prej mërgimtarëve, amin. Allahu i lula xhenet ja bë. Amin. Edhe hajde mrena. Edhe me hongër me pi ju kemi ble. Zoti lula xhenet ja bë. A din numrin e telefonit tam përmendsh? Jo, se s'shoh. Okej, se që unë e kam, ja u jap njerëzve. Nuk shohne. Çe çysh më ka bërë? Çore. Po që tash tin kallxoja gjendjen ti krejt. Krejt ujë po vje pi shtëpie. Po. Çore. Zoti një muft. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu këtë familje, numri i telefonit është 044 912 734, janë në Podujevë të Pishat, numri i shtëpisë është 96. Hin më na kallxoja pak gjendjen ç'është. Hajde vllau jam. Hajde vllau. Hajde vllau jam. Hini matën. Që mas por i këshërë që të Qërë kja çfarë nesë është. Qërë më na. Që të kalta e gjysa. Qërë kënjën Allah, hajde qërë. Sa më zotit s'kam, që. Që lëm. Që lëm. Që edhe kënjën Allah. Çfarë nesë kja kështu? Që dyrt lëm. Qërë këtë më poshtë, qysh është? Hajde salloni ka dhënë. Hajde më në. Që i thëmë qëta, që është për i lëm, që rëva. Që qysh është e kalë, kejt shpia. Qa? Që edhe këtu qëro po thëmë. Kejt lëm, lëm, s'kam. Veç mi myt vete, s'më ka met mu tjetër.